Në opinionin sportiv, ofrimet në skuadër të dy futbolistëve Sherri dhe Hajdari janë përcjell nga media si blerje për llogaritë të skuadrës Kuqe Blu, gjë që sipas stafit Shkodran nuk është krejt ashtu. Sqarimin në fjale jep vetë trajneri Cungu në mikrofonin e TV1 Channel, ku ndër të tjera thekson se nuk është ai që ka kërkuar Hajdaren, por një gjë e tillë e ka bërë klubi Vllaznia dhe se ai akoma nuk ka marrë një vendim rreth tij. Duhet kuptojnë se Sherri vazhdon të jetë lojtari i Vllaznisë, ka qenë lojtari i Vllaznisë, me mirë kuptimin e drejtuesve të klubit, ka marrë një shkputje momentale për të bërë pjesë e një ekipi në Itali dhe për të pa mundësinë nëse do të gjejnë marrëveshjen apo jo. Por ka qenë mrenda kontratit me Vllaznisë, pra nuk është ikje e Sherrit dhe rikthim e kontratit të Sherrit. Është rikthyer përsëri, po me të njëjtën parametra, me të njëjtën kontratë që ka pas dhe nuk ka asgjë. Për sa i përket Hajdarit, klubi e ka ofruar lojtarin dhe me sa diun, me sa kam informacion, është ofru para vitit të ri, pra në dhjetor, tek BE-ja dhe me sa diun përsëri di që jashtë bëi kontratë te BE-ja. Natyrshëm me idenë që do shohin më ndonjë mundësinë edhe trajneri i ekipit të parë. Në mbyllje të prononcimit të tij, TV1 Channel i kërkon trajnerit Cungu për cilje në një mesazh i opinionit sportiv rreth të ndonjë entuziazmi të mundshëm që karakterizon kampin Kuqe Blu për pjesën e dytë të sezonit. Entuziazmi duhet na shoqënojnë, natyrshëm, por duhet ta shohim realitetin në sy. Duhet ta pështesim Vllaznin. Më tepër se kemi bën dy fazat e para, natyrshëm dhe djemt, nëse mund të them mesazh, do të thotë edhe për publikun, por duhet të japim mesazh edhe sportistëve nëpërmjet të kamerave tuaja, pavarësisht se jap edhe çdo ditë tu. Që duhet kuptojmë se si sportista ashtu edhe publiku, që këto dy faza janë shumë më të egra, shumë më problematike se çka kanë qenë dy fazat e para. Dhe në këto kushte thash duhet jena maksimalisht të fokusum tek puna, sportistat, na si staf, drejtuesit e klubit dhe gjithë shkodra, nëse mund të them kështu, që të përballojmë me sukses edhe këtë pjesë metën. Referuar përgatitjeve që skuadra po zhvillon në Ulqin, mësojë se gjatë ditës së hënë është vijuar me nga dy seanca në ditë, ndërkohë që akoma nuk ka një sinjal zyrtar nëse shtyrja e ndeshjeve të kampionatit për datën 28 janar do të ndikojë në qëndrimin e ndonjë dite më shumë në Ulqin, siç është kërkuar nga Cungu, apo do të kthehet të mërkurën, siç është theksuar më parë.